Shëndetit shikues të nderuar, në ndërim të 25 vjetorit të epopesë ushtrishimtare të Kosovës, sot do të kemi një rrëfim mbi fillim marsin e vitit 1998, ku do të flasim së bashku me ish ushtarin e ushtrishimtare të Kosovës, Nagib Mehmeti. Nderuar, faleminderit shumë për kohën. Shëndetit, faleminderit për ftesën. Për herë të parë po del të flasësh mbi ngjarjet e asaj kohe, sigurisht ka rrëfime të ndryshme si çka ka ndodhur, por keni edhe anën e juaj, atë çka keni qenë dëshmitar dhe që keni pa vetë dhe që jeni, keni qenë aktiv. Fillimisht, kur ju keni bashkangjitur të radhës ushtrisë shqiptare të Kosovës, ju personalisht? Po, shiç. Në kontakt të më thonë me Ademin, pe 94, si në njoft, në përmes Zymërmehes, në kullën e Zymërmehes, kemë pas rast me nejtë, pe 94, edhe të Minlatit. Kështu që diku natë, në pranojit 97, si ku më bashkangjitë më radhës të Qekes, jam konë i armatosën. Në kontakt, përthoni, me Adem Jasharin, qëfar kontakte keni pasë, qëfar të raporte, si ka qenë sjela e ti? Dëgjë, Adem Jashari ka qenë bashkëpunëtor i mirë me Zymërmehen, me Minlatin, të thonë kullën e ty më ka pasë, më ka rasti me nejtë me ta. Kështu që dykun pranojit 97, se vesë jam bashkan gjitë, dhe më dhëtë në kopë pushken. Ishte iniciator aj që ju ftoj në radhë të ushtrishimtare që të bënjë aktiv? Dhe me thaj, si ja ka imponu kërkujt, po vullneti, i jonë, i jonë bashkan gjitë. Edhe, këni pasur kontakte tjera me Adem Jasharin, Hamz Jasharin? Po, me Adem, me Hamz, këni pas kontakte, dhe në ramjën e tyne. Qëfar kontakte këni pas? Si kanë qenë jashta asaj që ne mund t'i njohim nga disa gjirimet të vjetra, si të mos një generat e rej? Ademi ka qenë një borë rëqet, luftetari madhë, Fortina jemë, sëtë në ku jemë, Hamza është e kumë pak ma aratorë, dhe më thaj, Ademi shumë pak ka folë, s'ka folë shumë. Kështu që... Mirë, të flasim për marsin e 98, 5, 6, 7 mars, që ka ndodhi në prekas? Ku ishit ju, si e që kujtoni? Me 5, 6, 7 mars, dhe më thaj, me luftën Likëshanit, na i në konë pjesë mas luftën Likëshanit, une, Emin Lati, dhe më thaj, Ademi, Marat Mehmeti, më sti cikë me emë në tonë, edhe Ademi, kërinë arna në prelas, dhe më luftinë kërinë arna në prelas, i në kumë pas dy ushtarë në prelas në atë kohë. Unë edhe Marat Mehmeti, edhe Ademi në ka thonë që do të mërnajt jene për vena ku jeni, që me posë me orë forës e sërbe, dhe më thonë me i më mënu me i ndalë, që na e këna posë në atë pjesën e ushtërëjisë, ku të vimi para lejmëru. Me 5 mars në mëngjesin e 5 marsit, dhe më thonë rrëth orës 6, dhe kur mëngjesit, ja ka njësë luftimet për kazë. Edhe na, si qështë në ka thonë, dhe më thonë në këna këshirë me levizë për atyjtë, kur ja ka njësë më refugjatë, dhe më thonë refugjatë që ka njëkë. Nga prekazë? Nga prekazë. Banorë civilë. Po, banorë civilë, lojët e lojëja me meha. Aty janë orë, dhe më thonë, familje e Beqir Mehes, dëshmurë tash. Janë orë 3 djemë të Beqirit. Naseri, Iliri, edhe i tjetër qësh. Janor ka na i tërnë dhe më me familje. Atëhe i në njësër, në dhe Murat Mehmeti, i në shku, dhe më thonë, këna tentu me shku me një mu Ademit. Po... Kur me 5 mars? Me 5 mars, por me gjesë. Me gjesë, me gjesë, me gjesë, dikun kërë orës 8 o konë që të dikun, me gjesit. Ju i dëgjuat krizmat, apo si marë gjajme që... Ja, janë dëgju krizën në kur, dhe më thonë, është... Nuk është në larsie ma dhe prelohë, si fshatë e prelas me prekazë. I në mënu me shku, dhe më thë, i në shku dhe i të shkolla të lagje lështakve. Aty u konë në tenga, dhe më thë, të bunkerë, ku e kohë të shademi bunkerë, ku kanë nejtë, dhe aty janë orë, dhe më thë, tenga të në konë. A s'ka posë shansë me dëvërtu aty. Qka pati ju kur shkut? Ku i në shku, nëse këna po kërkanë aty, dhe më thë, u konë faktikisht, këtë lagjën, dhe me thonë, këtë pjesën kam lagja meha, e këmë taku për pas generalin në Radin Lushtaku, edhe dëshmorin tash Ilir Lushtaku. Në atë pjesën ka këtë rallit, u koni Ilaz Kodra, e këna taku, Zënon Kodrën, Fadil Kodrën, Sami Kodrën,
ashtu që janë kun, dhe më thonë, pozicione, ka lagja e lushtakve, këdërnive. Ata të numër të pakt kanë qenë, shumë pak, ata të tjerë të tjerë ka tentu me indihmu. Ska po, edhe ashtu i kështu s'ka posë shumë ushtarë, dhe më thonë, janë akun numër, janë akun pakt. Edhe si ishin pozicionet e sabëve, sa ishin e numër, qëfar loj artilerisht, qëka kishit edhe ju në anën tjetër? Na, të herë në kun, ka armatimi në kun dëbë, dhe më thonë, s'këna posë, ne i kalash, ne... Dhe ka në të këtë realit, kryesisht Kalashnikova. Edhe tek forcat serbe, kur balafaqut si ishin, sa ishin e numër, si ishin... Ka pos shumë, ka pos, nuk në mund të minë numër, dhe më thonë, u konë rejtë, dy konë pej Elkeni, që e thujnë, anë pej Laushe, e dhe këti në aja lagja që është në tonë, ka lagja me i, dhe më thonë, konë këtë në rejtë, u konë. Ka pos shumë. Ka pos shumës me i. Më vro, po, po me i ju. Ju a rritë shtip të gjuanit, a ishit me distansë largë? Se tash, aty shkolla e lështakve këtë alive, dhe bukeri ademit, është një lartësi dhe më thonë, vje e rëri si ka posë, i ka dikun 200 metra. 200 metra, i ka dhe më thonë, ma shumë, së është që ashtu është vje e rëri fjallë. Po s'ke posë shonsë me shku më nej. Kënë ndodhe me 5 mars. Me 5 mars, po. Shka ka ndodhe gjatë ditës, me pas me 6 mars? Me 5, 6, 7 mars, dhe më thonë, janë bërë luftimet të jashartë, po na pet nuk këna mujtë me hi. Dhe më thonë, këna netë për rrathë, që të një qëtë pozicionë nuk këna konë. Mi logje, me haj, jena konë, ka mikushnisë, a pëshatë mikushnisë, që aty, këna këshyrë kërësirë, s'këna mujtë me... A ushtu forca, dhe më thonë, ushtarët e ushtrishmitare, a ushtu numëri tyre këtu 3-4 dit, pra pas 5 marsit me 6, me 7. Nuk e di që atë tonë, që ato është to që janë kunë, dhe më thonë, bari rama i prekazit tepër, ato akumë panë me uniform, dhe më thonë, me armë, Fadil Kodrën, Las Kodrën, Zënon Kodrën, Nradin Lështokun, Ilin Lështokun, në emë të mështë një gjejë tonë, dhe më thonë, këtë, me thonë, 20 vetë, 23 vetë. Dhe nuk është që ka pas ndo një organizim dhe të në tëmë të mbrojtjes? Dhe me thonë, ta kanë sunë muve si ashartë, nuk kanë këshirë manej me dorë njerë. Pra, me 5 mars në mëngjes, erdhen forcat serbe, rrethuan familjen Jashari, ju shkuat atë, po që ka ndodhi me 6-7 mars? Si, që ka pati atë? Dhe gjë, me 6-7 mars, na, dhe me thonë, lagja Jashari, pe pozicionë këna, këna, këna pa mëshë me i pa aty. Dhe më pi 5, dhe me 7 mars, aty nuk kena luftimet kërë, shumë ka posë luftimet tashpra. Kanë granatu, kanë gjumë maraketa, kanë të lëfar arme, kanë përdojrë dhe më forësat sërbe. Jo, që kanë dodi pas 7 marsit? A përfunduan krismat? Pas 7 marsit, dhe me thonë, veç e erë lojme që u vro ademi, dhe më familja Jashari, edhe janë shku popëllatët, dhe me thonë, e klinje se s'këndrajt, janë shku i kanë tërhjek, dhe me thonë, ata i kanë vërës, në këna najtë gjithë kush në për pozicion. Do të vetëm civilet kanë leju të futen. Vetë civil, vetë civil. Ndërku që ushtarët sërbë kanë qenë aty. Ushtarët sërbë kanë qenë prezent aty. Tëse fabrike municionit, për shpisë të ademi, të ka dykën, se ka 150 metra, vje e rëre. Dhe mos ka posë shonë së ushtria me hi aty me kryatë të ceremonit. A ka arrit ushtria ndonjëherë me u balafaqum në këtë rasin e aksionit në kunder familjes Jashari? A ka arrit që këja të balafaqohet, të gjuaj në dajtë? Aty me 5 mars, dhe më dhe 6 mars, po, që ta ushtarë që janë konë, këtë rallitë dhe lështakë, që i cika me emna, ata po janë balafaqu me forca sërbe, dhe me thonë. Edhe ke pjesa e lagje mejaj, beqir mejaj, dhe min lotet dhe më në kanë shtikta nga lagja mejaj. Edhe këdralit e lështak, dhe më gjithë kushe ka pos pozicion ku me nejtë. Kanë shti edhe këta, dhe më nuk i kanë, unë një venë Ilkeni, thujnë, ka Ilkeni, i kanë hita një lështakën atonë. Ndërko, a ka thënë dhe të Ademi Jashari që ata do t'jenë të rezikuar, që kanë sënim serbët, ti rrethojnë familjen e tyra, apo a ka qenë e para parë, ose ditur si informacion. Sigurisht, informacion nuk e di së ka posë. Informacion nuk e di së ka posë, po aja u kone dishme dhe më thë që gjithë ka mu sëllmu. Pse ka qenë cak? U kone si komandant të legendarë, u kone presi lushtës shlishtës legendarë, dhe me thonë, dhe ata sërbët janë shku në atë historinë ma shumë përshamë, ose të morën pej
prej Shabapollur, dhe më prej Shabapollur, dhe Azembejtes, dhe më thonë që historia e sërbëve u shku, e ja kanë vrojë prisin për shumë të levizjes, edhe u shku lufta, po këpëtën, ta janë shku në qatë histori. Po këty deshtaj, dhe më thonë, Ademi Ra, komandanti legendar, dhe më thonë, organizu shtria qëllimtare, organizu popli, edhe jem ku jem sët. Mirë, pas vrasis masakrës ndaj familjes Jashari, diku shpëtoi aty. Është bashkimi, ka të tjerë. Po, fatbarsisht, gjenerat bashkimi Jashari, Ragip Jashari, Qemal Jashari, Shekif Fazliu, kanë dalë nga rrethi, dhe më thonë, nga familja, dhe më thonë, nga Jashartë. Prej aty hitë bashkimi, Ragipi, e këta tjertë, janë shku në lagjën Mejaj, ku janë shku në shpinë e Minlatit, dhe më thonë, gjithësishtu kënë aty Mehmet Meha, Plako, me një pushk, dhe më të shpjeve të eru, edhe aty ja ka vo, Mehmet Meja ja ka vo ndihme në por, dhe më thonë, sa ka pos mundësi bashkimit, aty një ju ka vo tesha, se janë këmë të lagën, dhe më thonë, përse e ndonë në rekë, dhe më i thyrë një lëmë aty që është teshartë, në për lëmë kanë dëpërtu, edhe janë shku aty, ja ka vo të tesha, dhe më thonë, terëne, se mi një ku një pozicion ma natë, ku në të shpjet, edhe ju ka dhonë, ja ka dhonë që është të një qumsht, me pide qumsht, ma shumë s'ka pas a i plako, edhe ka për cilë dhe Mikëshnicë. Pre Mikëshnicë, bashkimi të një ka shku në krashtisë të dojtë e vetë, bashkimi e shori, ka nëjtë, me thonë, ja, para përse 7 ditë, edhe pej a krashtisë e ka orë të në prëllavës, dhe mënë, shpinë teme. Sa i rëdhe të kjo, si është? U konë, dhe më thonë, njohë, në dhe më përpara, si të kanë zova. Edhe ka po vetë pak ma sigur, ma preferit Skenderajt, e me thonë është, pëshati për lefës, edhe ka nejtë dukur rrëtë dy mujtë e nëtë, dhe që ja ka njësë më bo reorganizimi i ushtrisë qëllimtari, ja ka njësë më i bo pika të një masë një mujtë gjysë dy. Si është gjendja i bashkim jashari duke ditë? Bashkim jashari është djali forë, familje pregadit në për luftë, dhe më thonë ditën, u konë shumë i qetë, nëse javlin të theksojmë natën gjumë kur bike, flejke, i pështeshtin lëtë. Dhe me thonë konë qasi, vësh mirë, u mojtë i furtë. Folë të june, jimë ku jimë sëtë. Kur e rëdhe të kjo, cëllat ishin fjallët e parë të bashkimit, a të rëgojt di shka në biloftime? Bashkimi ordhë me Emin Latin, dhe me thonë. Ragip Jasharin, Shekif Fazliun, janë orë të në kanajtë, më dy mujtë didikon. Që ka me thonë, së më ishëm edhe mi vetë, e në ishëm në dhimjen për familjet. E rëdhët e jo që ndroj në bitë dy muajtë? Po, rëdhë dy muajtë, didikon kanajtë e në po. A vazhdoj bashkimi prapë me armë dhe dorë? Ku pas kuhe, dhe me thonë, shku dhe në prekazë, të në prekazë, dhe më të lështaktë, pe aty të u shku më shmallë, dhe me thua, e shkeke venë në vetë, shpinë në vetë, ku ka nëjtë aty, se ma poshtë s'ka posë shansë me shku, se e ka nëru, dhe me thua, furtë sa sërbe, e ka nëru objektet e ty në aty, s'ka posë shansë me hi, me po. Të të edhe bashkimi, tek pas shlirimit, tek pas shlirimit, bashkimi edhe na, si ushtorë të qekes, ka na mujtë me depërtu në shpi aty në, si ushtorë fjalla, se popolota civile atëherë vërrimi, rëvërrimi ty në vërrimi që bupu e kanë po, klina Skenderaj, klina Olë Skenderaj që ta. Do të ndajtë civilve, furtat sërbe, nuk kanë pasgjët dërisa i kanë varro, si kanë? Jo, nuk i kanë muzë dhe më civilt, ata e kanë po vërrës një ty në, ta ne kanë po rëvërrës janë të më forësat sërbe, që shë dim tonë, të më kërësore, civilt në qatë periodon si kanë muzë. U që këja kur hyri? Jo, u që këja mas lijimit, dhe më mas lijimit, Skenderajt këna mujtë me depërtu të jashartë. Si është e gjendja? Gjende ishtë me rruse ishtë, shpjetë është ka të rrume, s'ka po s'ka me po ati. Kështë e gjurën, qëfar lejë gjurën? S'ka po e gjurën, dhe më thonë, kuptuat e të fishekve, të nesë që shëtë dhujnë. Sa kujtohet sëtë
kjo situatë, kjo ndonë se çdo vit përkujtohet epopeja, sa është rrëfimi adekuat mbi historinë e familjes Jashari, çka duhet të bëhet mbi historinë e tyre. Sot ende pas 25 vite nuk kemi një film që e dokumenton sakt mbi historinë e tyre. Këtë do të më punu më shumë akademia për shembull, do të më punu për familjen Jashari është pak më punu, do më shumë pak flitet, do të më flit gjithmonë në realitete që shkon. E çush i konvenon individa, po kupta shtetet do të më punu më shumë për ta. Ne i kemi bërë shenes familjes Jashari, më fol ty në fol sakrificës. Ty në sot e gëzoj lirinë. Trum, falemderit shumë për kohën që gjetët kohë sot të vini dhe të tregoni pak a shumë një perspektivë. Falemderit për ju. Një anë të kësaj ngjarje. Falemderit shumë. Atë shikues të nderuar, kaq kishim në këtë intervistë që analizuam së bashku me Nagib Mehmetin, ish ushtar i ushtrishtimtarit të Kosovës, njërësh pjesëtar asë edhe dëshmitar i situatës 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998. Mirëmbrëmje.